Duke qenë se me Goni Gali ne tratoi ishe dashura. Ha, po kryeministrin ton kush do na e tratoi? Shiko zemër, ky nuk ka një dashur. Një herë që është martu 6 herë. Duke e fillu nga greke, gjermane, shqiptare, qipute, e ka bo më kej se mislim peza në kotë luftës. Tani, ky zotria, i ka gjitha në themër, gjitha të pëllumbesha që kam ledhe aty, i ka nga drejtoresha që i talte, kur dilte nga bashkia, kur që kryetari thonte, urte tavolin dhe thonte, kjo ishte kshu, ajo ishte ashu, bënde dhe galat. Kështu që ato i ka gjithë në gjepaj, nuk e të rathojnë ato se ky e kanë Benjamin, a e ke pati si zgërdhien nga Barcaleta dhe nga fjallet ati banale, a e ke një gjusë e qëfar thote, unë jam grunë mosh, jam gjyshe, dhe nuk e pranoj dot që një kryeministër, po dhe një deputeti thjesht fare, përdori atë fjallor, dhe gjithë të femrat bukuroshet, pëllumbeshat, drejtoreshat, ministreshat, qeshin. A i thot popullit si ngrihet, jo po më falë se se them dot, jo po gojore, jo po stërgojore, edhe ato zgërdhien. A i kupto do të se qëfar nivelli është a i parlament, se kush nga përvajson në aty? Ato bëjtë në parat në modës me çanta me. Pasaj a i nga natyra është dhe pervers, nuk është i zoti me pas dhe një të dashur. Sa zgrun që kanë shpi se ka gru të amën, e ka bo me kolektivin atë qukun e vogël. Kështu që falë të ashtë se për e këtë i kalojmë.